Vetëm me një detyrë, të shkatroj provat e vjedhjes makabre në Unazën e Re me projektin famkeq që po bën genocid tek Unaza e Re, ku 1 kilometër kushton 20 milion euro dhe 40 milion euro shkon në gjithë projekti. Pra 20 milion euro kilometri që nuk ekziston në asnjë vend të Europës apo të botës. Ky projekt famkeq dhe korruptiv ka shkatruar jetët e këtyre qytetarëve, zonjave, fëmijëve të tyre, të cilët sot i kanë shkatruar shtëpitë, i kanë shkatruar strehën e tyre, vetëm dhe vetëm për një arsye, ndërtimin e kullave të pushtetarëve dhe të oligarkëve. Juve sot po i shikoni këto shtëpia, nesër do të shikoni që këtu do të jepen leje ndërtimi mbi gjakun dhe kurrizin e këtyre qytetarëve, mbi djersën e këtyre qytetarëve. Por për banorët e Unazës së Re, gjej rastin këtu ti rikonfirmoj absolutisht po, asnjë gërm, asnjë presje nuk i hiqet kontratës Partisë Demokratike me banorët e Unazës së Re. Ato do të pagohen cent për cent me çmimin e tregut dhe të gjithë përgjegjësit që i kanë bërë këtë krim, këtë genocid. Këtyre qytetarëve do të bajnë përgjegjësi dhe do të përballen me drejtësi. Partia Demokratike nuk i fshihet sot, nuk do t'i fshihet nesër në kushtet kësaj kontrate, por do t'i qëndrojmë në çdo gërm të saj. Kjo prishje sot, për informacionin tuaj, kanë ardhur i kanë bërë pa asnjë letër, pa asnjë dokument. Dhe ju e dini fare mirë që as nuk e kanë paralajmëruar siç duhet dhe prandaj sot është ky kaos me trafikun, sepse këta punojnë si mafia, sepse këta janë mafia. Ta punojnë në errësirë, nuk punojnë me ligj, nuk punojnë me kushtetutë. Ta ligjin e kanë armik, kushtetutën e kanë armik dhe sot kanë armiq dhe qytetarët shqiptar. Po të bindur të jenë çdo qytetar shqiptar që këtij pushteti kriminal dhe të korruptuar që varfëron xhepat e tyre, që po smur fëmijët e tyre nëpër shkolla, që po bën qytetarët vrasin veten nëpër burgje sepse spaguajnë dritat, që po bën qytetarët që të vdesin nëpër protesta, këtij pushteti kriminal, të droguar dhe të korruptuar po i vjen fundi. Dhe të gjithë qytetarët shqiptar, të cilët janë dhunuar dhe janë arrestuar, do të marrin atë çfarë i takon, siç do të marrin atë çfarë i takon ata pushtetar të korruptuar dhe të inkriminuar. Të Tiballiu, një pjesë e banorëve janë mbledhur sot. Pse nuk ka pasur rezistencë nga ana e tyre? Banorët e Unazës së Re kishin dy mundësi. Njëra ishte të bëshin luftë dhe të vriteshin me këta oficerë policie apo me këtë do që do të çonte Edi Rama dhe Erion Veliaj. Po qytetarët, banorët e Unazës së Re si dhe çdo qytetar tjetër shqiptar, nuk e ka as me policin, as me gazetarin, as me intelektualin, por armiku i tyre është pushteti kriminal i Edi Ramës dhe Erion Veliaj. Janë këta dy individ të cilët po bëjnë këtë krim dhe këtë genocid këtu. Të përplasen qytetarë me policë, që të gjakosen qytetarë me policë, që të fusi paran në xhep Edi Rama dhe të mbizotroj pushteti i ti mbi gjakun e derdhur të qytetarëve, absolutisht kjo nuk është e pranueshme dhe unë i përshëndes për këtë akt europian, sepse për hirs vërtetës këta banor janë në të drejtën e tyre legjitime të ndërmerrnin çfarë do lloj mase për ditën e sotme, sepse fundja sot po i vidhet prona, sot po i vidhet shtëpia. Kjo po i ndodh këtyre banorëve sot. Dhe ata ishin në drejtën e tyre të merrnin çdo lloj mase, por ata zgjodhën të dokumentojnë dhe kjo është dhe arsyeja pse jam këtu, të dokumentojmë se si sot qeveria me dhunën policore po vjen dhe po shkatron provat. Mos harroni, a e dini ju që ky projekt është sot në SPAK? A e dini ju që ky projekt është tek Prokuroria e Tiranës? Si vazhdojnë punimet kur nuk janë mbyllur hetimet? Çfarë do të hetojë prokuroria nëse shkatrohen shtëpia dhe shkatrohen provat? Çfarë do të hetojë SPAK-u nëse shkatrohen provat? Në çdo vend të botës nëse ka hetim, ndalohen punimet deri në përmbylljen të hetimeve për të parë se kush del. Mbi të gjitha këtu nga këta qytetar janë mbi 200 e ca persona të arrestuar. Më thoni një emër të arrestuar për aferën korruptive tek Unaza. Më thoni një emër të arrestuar për ata cilët kanë marrë pjesë te tenderimi fiktiv i salillarëve të partisë. Më thoni një emër të arrestuar për vjedhjet që janë bërë në këto 7 vite në Shqipëri. Më thoni një emër të arrestuar nga ata që kanë dalë tek dosja Dibër, tek dosja 184.
Kush është arrestuar? Askush, vetëm qytetarët e Ndëmburgjeve, burgjeve se spagojnë do dritën, burgjeve se mbrojnë shpinën e tyre, burgjeve se mbrojnë ligjin, se mbrojnë kushtetutën, sepse kjo qeveri është qeveria anti-ligj, është qeveria anti-kushtetut, kjo është qeveri e bandave, është qeveri e mafjes, funksionon si mafia, punon si krimi organizuar dhe është misioni i tyre të shkatrojnë Shqipërinë për t'i hapur rrugë krimit organizuar dhe salillarëve të partisë, që mbi gjakun dhe djersën e këtyre qytetarëve kërkojnë të ndërtojnë kullat. Ju e dini fare mirë që tenderi, që jemi sot këtu te loti numër 2, e ka marrë Salillari. Po ky tender ishte nën hetim, kështu e nxorrën mediat më përpara, kështu tha ministria më përpara, dhe tani del ministria dhe thot që nuk është nën hetim. Del zonja Balluku dhe thot që nuk është më nën hetim. Po si nuk është nën hetim një tenderim fiktiv si ai ku njëri bën ofertë zero dhe tjetri ofron çfarë doj, që siguron ti fitoren e Salillarit? Dhe shikoni ku jeni sot. Kush e mori lotin e parë? Përsëri Salillari. Kjo është qeveria e Salillarëve, jo e qytetarëve. Por kësaj qeverie po i vjen fundi. Banorët e Unazës të ruajnë qetësinë dhe ta dinë. Partia Demokratike do i përgjigjet 100% do marrin lekët siç i takon me ligj dhe me kushtetut, me çmimin e tregut, sepse është e drejta e tyre. Nuk po i bëjmë as nder, asgjë, thjesht po respektojmë ligjin dhe kushtetutën. Partia Demokratike do t'i përgjigjet qytetarëve të Unazës dhe të gjithë qytetarëve shqiptarë të cilët janë bërë të padrejta nga një qeveri pushtuese siç janë këta që sot po drejtojnë vendin. Por koha e tyre po mbaron. Është koha e qytetarëve dhe këta do të mbajnë përgjegjësi, nuk do të harrohet asnjë arrestim i paligjshëm, asnjë lot i derdhur nga nënat e këtyre qytetarëve që janë sot këtu, asnjë fëmijë që është marrë zvar nga kjo polici e inkriminuar dhe e droguar që deri dje na mbillte kanabis, sot vjen dhe shkatron shtëpiat. Prandaj unë i bëj atyrje çdo qytetari që të bashkohen të gjithë me njëri tjetrin kundër këtij pushteti kriminal dhe të inkriminuar.